Demokratët dhe socialistët fajsojnë njëri tjetrin për bllokimin e reformës zgjedhore. Kërkesa e opozitës për kthimin e koalicioneve parazgjedhore, siç ka qenë para ndryshimeve kushtetuese të verës së vitit 2020, përbën themrën e akilit të kësaj përballjeje të fortë politike. Opozita, Partia Demokratike, vazhdon të insistojë fort në rikthimin e marrëveshjes së 5 qershorit, një datë thjesht që ka element kalendarik historik dhe që nuk ka asnjë përmbajtje juridike, pasi ju e dini që ndryshimet e kodit zgjedhor ju nënshtruan edhe certifikimit të Komisionit të Venecave me njëherë pasi ato ndodhen në vitin 2020. E gjitha kjo tregon vetëm gjë. Keq besimin e Edi Ramës dhe vullnetin e tij për të fituar në tryez zgjedhjet, dhe ai e di shumë mirë që për rotacioni politik do të hap gropën jo vetëm politike, po edhe penale për Edi Ramën dhe gjithë të tjerët. Mbajtja e pushtetit me dhunë, me çdo formë, duke mbajtur peng reformën zgjedhore, është vetëm ka vetëm që imunitetin e pushtetit që t'i bëj presion sistemi drejtësis nga karriga kryeministrit në përmjet komisionesh farsi a i që janë ngritur për antikorupcionin. Socialisti Gjiknuri thot se majoranca do të ecë me propozimet e saj për dy çështjet e mprejta, që lidhe me vendimet e gjykatës kushtetuese, erësin dhe votën e diasporës, por demokrati Bylyk Bashi i shikon ato të lidhur angusht pikërisht me koalicionet parazgjedhore. Dy çështje themelore që mbeten për t'u adresuar dhe që ne si majorancë, nëse nuk do të ketë dakordsi natyrshëm, do të iniciojmë propozimet tona. E para ka të bëjë me votën e diasporës dhe për sa i përket votës së diasporës kemi marrë propozimin që kanë bërë disa kolegë të opozitës përpara një viti për fshirë dhe shoqata të diasporës. Dhe çështja e dytë që mbetet për t'u adresuar është çështja e hersit apo formulës së shpërndarjes së mandateve brenda forcave politike. Ktu ne jemi të hapur për konsensus. Nuk është një operacion për zgjedhje marr këtë dhe lë këtë tjetrën që do Partia Socialiste, bëhet reformë e plot. Ose ne përmirësojmë zgjedhjet nëpërmjet një reforme të plot, ose duke ndrequr copa të vogla, për thënë Edi Rama që unë e bëra reformën, por përsëri zgjedhjet unë i vota, kjo nuk i duhet asnjë shqiptar. Në rast se kuvendi do të shtojë në miratimin e ndryshimeve në ligjin aktual, pasi përton nevojitë në votat e të dy palëve, atëherë në zgjedhjet parlamentare të vitit ardhshëm, sipas socialistëve do të shkohet me kodin zgjedhor aktual, që ata pretendojnë se garanton administrimin e procesit zgjedhor.